shumë. Po më ti është pak çor kjo punë është pak. Edhe kjo është fushat. Edhe kjo është fushat. Po pak a shumë është fushat se tash jep do të fol që 2 muaj 3 këtë partit janë fushat edhe po thojnë më shkurtu. Okej, në rregull është. Edhe na pajtohemi që të jetë më shkurt për arsye të rujtjes së shëndetit publik. Dhe më thonë qëllimi nuk është i keq, mirë po tash sikur këta të mos mbalin asnjë tubim. Na për javë tona kemi pa tubime të partive politike, po tash nëse vendosin ka një konsensus nga të gjitha partitë politike që të mos ketë fushat në formë elektronike ose në forma tjera të komunikimit, është në rregull. Mirë, por nëse shkohet tubime tilla apo në para disa ditësh në Skënderaj, zoti Lushtaku atë do të thotë kishte qindra individ që kishin shkuar të bëjnë elektronik. Mos bëria fushat, po, i konvenon më shumë kryetarëve aktual ose forcës politike e cila ka shënuar një fitore plebishitare në zgjedhjet e fundit, siç është vendosja vetë për bërë. Ka bërë për fushat as zgjedhjet e fundit? Nuk e shoh këtë te një kandidat ose te një tjetër. Unë po them nëse nuk ka fushat eventualisht, kujt i konvenon më shumë? I konvenon vetë vendos. Këta po thojnë fushat po bojnë, po pe shkurtojnë. Do thot prej 30 ditëve në 10 ditë. Po, 10 ditë, propozimi u dha 5 ditë. Dikush mund thot s'ka fare fushat. Fushat, s'ka logik. Po, hajde 2 ditë fushat, 3 ditë fushat. S'ka logik. Ose i bëjmë 10 ditë, nuk ka fushat jashtë, ka vetëm në media alternative. Konsensusi duhet jetë këto, që nëse dakordohen gjitha partitë, sepse e pam një qendrim të fundit vetëvendosjes, thanë që ne pajtohemi me shkurtim të fushatës nëse rekomandon Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike. Problemi më i madh